Agim Karaj është emëruar drejtori drejtorisë rajonale të ofrimit të formimit profesional publik Durrës. Ka qenë Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive e cila ka dhënë këtë njoftim pjesë e Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë. Emri i tij është i lidhur ngushtë me Partinë Socialiste. Mjafton të kujtojmë se në zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2017 ai ka qenë pjesë e listës së kandidatëve për deputet të kësaj force politike. Agim Karaj përket fushës së biznesit. Prej 25 vitesh është një supermarket privat, ndërkohë aktualisht është edhe antar i Këshillit Bashkiak Durrës.